Policia e Tiranës ka zbuluar një grup kriminal me tendencë vjedhje në shtëpive, lokaleve dhe bizneseve të ndryshme në kryeqytet. Operacioni i koduar Korriku 2 ka bërë të mundur arrestimin në flagrancë të një personi dhe janë shpallur në kërkim dy të tjerë si bashkëpunëtor të tij. Burime nga blute kryeqytetit sqarojnë se grupi është përgjegjës për më shumë se 40 vjedhje të ndodhura në Tiranë në kohë dhe vende të ndryshme. Targeti i këtij grupi ishin shtëpi biznese si farmacia apo thyrja e lokaleve. Kështu në prangat të policisë së kryeqytetit ka rënë Klodian Duro 28 vjeç, i dënuar më parë për vjedhje dhe janë shpallur në kërkim Erind Kodra 23 vjeç dhe Arsen Qose 28 vjeç. Në cilësinë e provës materiale është sekuestruar një mjet tip Audi Q7, një mekanizëm çeliku për hapjen e dyreve të banesës, disa kaçavida si dhe dorashka dore që tre personat i përdornin për të kryer vjedhjet. Ndërkohë që janë sekuestruar edhe një sasi e mallrave të vjedhur. Vjedhja e baneseve dhe bizneseve kohët e fundit është kthyer në një shqetësim për kryeqytetasit, por policia e Tiranës sqaron se goditja ndaj grupeve të tilla do të vazhdojë. Bëhet me dije se aksionet e nisura disa ditë më parë me tendencë goditjen e grupeve kriminale do të vazhdojnë dhe shumë shpejt do të konkretizohen me ndalimin dhe arrestimin e personave të tjerë.